Pra ne ka nges sharre që me gjithë manipulimet, me gjithë vjedhjet, me gjithë çka bër Rama, një mandat qeveria Rama se duhet ishte ngrit populli ta kishte përmys. Pa. Me vot, po flas, me vot. Kjo nuk ndodhi, pra me gjithë çfarë kanë bërë këto, jo administrata, jo patronazhisti, jo listat e më thash, nuk ndodhi sepse alternativa që ishte në krahun tjetër nuk është alternativë, po nuk është alternativë pra të vish ti pra për herë të katërt me të njëjtët njerëz, me të njëjtën shpurë, po jo mëse partitë politike në demokraci, populli i nxjerr në opozitë, jo se u lodhën shumë duke punuar. Po i nxjerr sepse kanë shtëru, e dhanë çka kishin për të dhënë, o u korruptuan, ose punuan keq, o mbaruan ciklin, i nxjerr në opozitë, si puna asaj makinës që shkon në servis kur plotson një herë në x kilometrat, e ndrohen vaj filtra ato dritat e gomat e ç'a bën, për të përgatitur për xhiron tjetër. Dhe partitë dalin në opozitë, të ndrojnë leadershipin, e të ikin ca njerëz, vinë ca të rinj, që kanë më shumë motiv, që kanë më shumë energji, që kanë ambicie vëlla, sepse ai që ka 20 vjet në pushtet nuk ka më ambicie, ai mendon që i takon ky froni, jo më duhet vi ky tjetër i riu. Ky 30 vjeçari tani që thotë dua këtë postin, ka ego, do të bëj karrierë. Këta çfarë bëjnë? Duke mos i hap krahun njerëzve të rinj, këta thjesht tash mendojnë që duke vënë shishën aty i takon radha. Dhe Rama prishi radhën. Se kështu i bindet. Po kështu zotë 10 merdi radha mu, këtë kishim kriju ne. Merdi radha. Dhe po të shikojmë sot kriza më e madhe në politik në Shqipëri nuk është kriza ekonomike. Fukaralliku e s'kam të hane me zi presin 15 ditë në fundin e mujt etj. Mu nuk më rezulton kështu. Ja, as mu nuk rezulton kështu. Unë shikoj çdo fundjavë që si bllokohet trafiku nga njerëzit që ikin për dalë për pushime. Që benzina është më e shtrenjtë se gjithë Europën. Unë mendoj që kriza më e madhe në këtë vend është kriza e leadershipit. Shikon në të dyja partitë të mëdha, nuk gjen një që të thosh ky është njeriu që duhet të jetë e ardhmja e kësaj partie. Jo ta caktoj kryetari, ta qisin e xhepit thot ky është zëvendësim, por të jetë lideri që ne mendojmë që ky e meriton. Dhe ky lideri, ky nuk blihet. Nuk ka asnjë parti. Pikërisht pra. Ky lideri nuk blihet. Leni këto, po këto të voglat që pretendojnë që janë ndryshe. Kape me Dion, kush është i dyti aty? Kush është lider? Po s'ka më as. Kape lapën, çin ka? S'ka pra. Kape çin dush me çin partish du. S'kam dysh. Kjo ndodh sepse këta lënë tokë të djegur mbrapa. Këta janë si puna asaj pemës që në hijen e kësaj nuk rritet as i filiz, nuk mbin as i far. Sepse duhet të jenë këta. Dhe sot askush nuk mendon që mund të hyjë në garë dhe bëhen zgjedhjet pas nesër.